Zotri, e kam një pyetje një dhurat. A mundem? Hajde. Live është. Hajde. Nuk të mundoj. A mundesh me këthy mrapsh fjalin takova një avokat? Takova prap? Mhm. Një avokat. Një Hajde. Avokat. Takova. Është e njësoj, bravo. Njësoj është. Është njësoj. Për juve, për i Prince Kofës, një dhurat. Falem, ndere zotë dhe përëqet. Falem, ndere të dhe juve, kalu shumë mirë.